Përshëndetje, mirë se erdhët në Efting. Përshëndetje që të gjithëve. Tema për këtë javë ishte mikrorealizëm, duke u bazuar dhe në elemente surrealiste, për ta bërë pak më interesante çdo gjë. Gjithsesi, doja ta nisja sot me një gjë që nuk më pëlqen, por më vjen keq edhe për ju. Sot do kemi dy eliminime, jo vetëm një. Por arsyen do ta marrim vesh gjatë rrugës. Si fillim dua të përshëndes Perlën edhe Kristin. Përshëndetje. Përshëndetje. Por para se të shohim klipet e të nominuarve dhe të vendosim kush eliminohet sot, ne kemi një të ftuar, Erina Seitlari, muzikante, këngëtare e shkëlqyer, e cila ka vendosur pafund pas tatuazheve. Përshëndetje Erina. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Më lek shumë, faleminderit. I'm so sorry. Si je? Mirë, faleminderit. Faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit për ftesën, shumë kënaqësi. Ke tatuazhe? I kam. Sa tatuazhe? 5 po. 5, 5 të vogla, 5 të mëdha. Apo 6. Pyesi Perla. Perla i ka thënë drejtu. Sa ka të ulesh dhe do vazhdoj të të bësh shumë pyetje të tjera. Po, si fillim pyetja e zakonshme është, a na ke ndjekur? Faktikisht po, me qenë se unë jam i fan se tatuazheve dhe ju kam ndjekur. Ke ndonjë konkurent të cilin e ke më të preferuar? Faktikisht nuk di të them kush është i preferuar apo jo i preferuari. Të gjithë kanë ato veçantitë e veta. Por që do i shohim dhe sot punët e veta dhe ndoshta konkludoj të një i preferuar ose jo. Nuk do të flasi për të thënë të preferuar. Po ke ndonjë tatuazh që ke dedikim për dikën? Atëherë, karakteri i tatuazhit që un kam është deri diku ezoterik. Për veten time. Ka një kuptim për ty. Për veten time vetëm, nuk është se është dedikim kundrejt dikujt tjetër, për vetëse vetes. Si përfundim sa kishën? 6. Okej. Atëherë të ftoj të gjykojmë tatuazhet e radhës të tre të nominuarve tanë që janë Gjani, Keida edhe Diu. Shohin klipin. Në nominim është Keida, Gjani, Diu. Me thënë të drejtën nuk e prisja nominimin. Kjo sfida rallës më duke vështirë. Realisht në djemë rezikuar sepse nuk është një tematik se unë bëjt zdo ditë ose një stil se unë përdor shpesh. Sfida e kësa jave si gjdo sfit vjene bëjt me vështirë dhe më duke pak e vështirë sepse i qka që se kam punuar shumë. E formuloj shumë mirë, punoj shumë mirë, dhe pse është mikrorealizëm. Janë shumë të rëndësishme produktet se ju përdorni, dhe unë zjell Alpha Tattoo Supply. Sot jam e kënaqur me punën që bëra. Tatuazhi im besoj se ishte më i detajuar se tatuazhi i dy konkurrentëve të tjerë dhe i përshtatesh me shumë temës së sotme. Për këtë sfidë dhash maksimumin dhe mendoj se mund të jetë në rrezikim kadriu, sepse më duk puna më pak e pastër. I Keidës ishte shumë i mirë, po më duk një punim jo mikrorealizm, më duk më shumë dot work. Keidën nuk e nominoj dot, shu që jam për Dion. Jeni në gjumë gjithë kohës, po qatë të themun. Atëherë, dojë të anisja me Dion. Dion, sa herë jenë nominim, je i stresuar, je... I tensionuar, jo, ke frikë se do të eliminohesh? Jo, nuk kem stresuar fare. Nuk je? Jo. E ndjen veten të rrezikuar? Tani jemi tre vet, njëri nga një do ikë dhe
Besoj se në rrezik jemi të tre. Në momentin për të folur Diu, a ndiheshi rrezikuar? A ke besim te vetja jote? A mendon se je më i mirë se këta dy konkurrentët e tjerë? Mendoj që jam më i mirë, po t'shohim. Mirë, prapë mos besim. Kida ke thënë që Diu është më i rrezikuar. Pse është ky mendim i jot? Po, nga tre tatuazhet mendoj se Diu është më i rrezikuar, pse për mendimin tim ishte tatuazhi më i dobët. E pse? Po pse mund të bësh edhe më shumë? Mund të bëj edhe më shumë, po krahasim me tatuazhin tënd pse se ishte më i mirë. Okej, okay, nuk ishte shumë mikrorealizëm. Mikrorealizëm, Kadrio. Edhe koha punës ishte mbi 4 orë. Ne kemi një kohë më të shkurt. 2 orë ti ke qëndruar 4 orë për të bërë diçka të vogël. Allora, unë mund kem qëndruar edhe 4 orë, por ishte era parë për mua se bësha një tatuazh të tillë. Edhe për mua nuk është se ishte herë. Mikrorealizëm janë edhe pikat. Ti mund të përdorësh edhe dot work me bë mikrorealizëm, nuk është se do të përdorësh vetëm manju me bë mikrorealizëm. Mendimi im ky është. Okej, mendimi jot. Tani unë të dëgjova që the nuk e them dot për Kaden. Po. Se. Unë do të di mendimin tënd të sinqert në dy tatuazhe që ti ke parë. Po, e kam shërgu dhe më gjatë në fakt. Me Kedin nga që unë punoj dhe nuk doja më shumë, por i thash Kadriot, e vetëm e gjë që unë pash ke punë e Kadriot, sepse të dy punon shumë mirë, vetëm pak kompozimi që ishte pjesa lartë pak nga e djata, vetëm për këtë mund të... Nëse të dy këta dhe ishin dy njerë spanjohër për ty, spanjohër. Cilin do zgjidhje për tatuajën më të mirë? Në këto raste, ne shohim detajin më të vogël. Po, pikërisht. Ke Kadriot është pregova, është vetëm pak kompozimi jo drejt. Dhe me thënë? Kejda ka bërë më mirë, se ka... Jo, në punim është Kadriu më mirë. Por okay. Stili mikrorealizëm, thas. Në regu, si të duket ju tatuazh? Duke u bazuar gjithmonë edhe në çfarë ne kemi kërkuar. Në tematikën, absolutisht. Faktikisht më pëlqen tatuazhi, sepse është dhe në karakterin e temës shumë specifike, është interesant. Në regu, vazhdojmë, Kristi? Ne unë kam qenë gjithmonë shumë besimtar ndaj rëndësisht të idesë të tatuazhit. Tu ideja shumë e mirë, për shembull. Ideja e ke shumë të mirë, ama realizimi i idesës është shumë dobët. Mua nuk pëlqen si e ke mbushur atë hije në mes, për shembull. Ideja që unë përqafoj pasyrën time, pa. Edhe ajo thyet është shumë e lezetshme, është poetike, këtu mund ta shesë sa duash këtë gjë. Si koncept është i fortë, tash të vërtetën. Ama si teknikisht, si gjë, do më thënë, si ka realizuar, më duket që e ke dorëzuar vetë një moment, ke kuptuar që, ideja është super, ama çfarë kam bërë deri tani, çfarë kam bërë deri tani, nuk ka punuar. Edhe ke dorëzuar vetën, edhe ke filluar të ambushësh atë hijen e zezë në mes, edhe nuk doli dhe ka që mirë për mua. Nuk ka dalë shumë mirë, do më thënë, për këthimi ideja që kishe që ishte, goxha i fort. Atëherë, Diu, në linjat e përgjithshme është okay.